upoznat sa poviješću kosovskog nogometa. Sigurno da znam da je nekoliko igrača koji su eto ranije igrali i predstavljali Hrvatsku, a podrijetlom su iz Kosova. Ali što se tiče eto sadašnjeg osjećaja, mislim da ću to moći odgovoriti poslije sutrašnje utakmice. Sada još ne bi znao. Do me tam sinčerisht nuk ka një kuri shumë të mave për historinë e futbolit në Kosovë. Inxhe disa lojtarë cilë të kam përpashësu kratësin, do me thonë, në futbol, sa i përket ndjenjës, tashkë mentalisht nuk mund të përgjohë me thonë dhe t'ju të regon njësër pas lojës. Do me thonë, nga fillimi do t'jenë ekip ambicios dhe do t'lypin, do me thonë, momentin përfitore. Mislim da je to šansa za igrače evo, koji su manje igrali da pokažu da bez obzira na nedostatke mogu ih nadomjestiti. Domethënë që do të tregojnë ambicijat e lojtarëve më të ri, domethënë edhe për shkak që disa lojtarë nuk luajnë, domethënë që mund mi mbulu mungesat e ekipit. I da pokažu da Hrvatska ima budućnost i kad odu eto ti stari igrači koji nam sad nedostaju. Dhe që Kroacija ka, do më thonë, tarnën edhe pasi që shkuin lojtarët e vjetër. Pas një kohë të gjatë që Dario Sërmi është kapiten i kontorës Kroacisë, Rashbara i Karas, Qërdukës, qëfar motivi apo qëfar mundet të rejtë të përcjel vetarëve të rishë të vazhdoj e këtë në Kroacisë, ashtu si kërë e kështë edhe Sërmi? Pa dobro, sigurno da je teško nadomjestiti Sërmi i kao igrača i kao kapetana. Možete prevesti. është rënd të zarensohet, do me thonë, zotni Sërna si kapitan? Ali, ono što im ja mogu ponudit je ono što im svaki kapetan može ponuditi, je jednostavno da ću im biti jedan vođa i naravno da ću im držati leđa kad god im to zatreba. Domethënë, unë mund t'ju ofroj ato që çdo kapitan mund t'a ofrojë, domethënë, do t'i përkrahi dhe do t'i drejtoj dhe t'ju dhe përkrahi, domethënë, edhe t'ja uruaj shpinën. Ali samo dok se ne vrati Modrić. Vetëm deri atëherë, deri sa nuk kthehet Modrić. Shumë kapiten janë dërzu dhe kanë humbe fejen me Kosovën. Ato zindodhë kjo shërbukës. Dhe që punë kapitana izgubilo bitku s Kosovën, kaže da li që se vama dogoditi? Pa, ja se iskreno nadam da neće. U nogometu je sve moguće, ali mislim da smo se dobro pripremili da ovaj put kapetan Kosova izgubi tu bitku. Thot që sinqerisht më ndonë që nuk do t'i ndodhë dhe që jam përgatitur mirë dhe shpreson që këtë herë kapiteni Kosovës dhe ta hupë qatë betej. Zëtë një atje më rapa. Media që më prejnës ta unë... Mas pari për mediat vendore, pas taj për mediat kratë. Pyte për trenerin, Armin Sadigu nga Supersport, që fa vendimi ka marrë për pjasa, sepse ka qenë i fund më firështë të lëgu nga përpazusja, dhe nëse eventualisht e hunë ndeshën këndër Kosovës, a me ndo që tjetë do tjetë ndeshën e fundit për të se trenerin. Ka ka stav ima Marko Pjaca, pošto je udeljen, zadnji udeljen sa reprezentacijom. Kako je njegov status? Status, da. Ali imate tjecu mislim.
A moraš da nije ključ na prsari pivijan, već na sebe mora dalje. A kakav, znači kakvu ozljedu ima Marko Pjaca? I zbog loših rezultata, ako izgubi od Kosova, da li razmišlja o ostavci? Ovo pitanje sa Pjacom nisam razumio. Evo, Marko Pjaca nije s nama zato što je, je ozlijeđen. Marko Pjaca na kojoj spoškakljam li imeti? Zašto? Kakva je ozljeda? Pa ciklona mu je lisna kost, fibula mu je ciklona. To nisu primijetili u Juventusu. Kaljam da imam fibul. Napuknuće. Po. Da mu pan čarjet fibul je ska, a se kam vrejten Juventusu. A u drugo pitanje to ćemo razgovarati poslije utakmice. A vrkat pitanje dvijet, plas je maske ovaj se. Mikrofon, ne čuje se? Čuje se. Ja sam ga upalio, Toma. E sad ovdje, čuješ? Super. Hvala, Krušec, 1179. Zotri Čakšić, a je mine tašno për pasusën e rejt Kosovës, edhe a kene prikë se mund t'ju shkaktoj probleme kur t'je që konsideruar një pavarit absolut për t'atë të ngleshe? Da li poznajete kosovsku reprezentaciju i da li osjećate pressing kad ste favorit u ovoj utakmici? Pa dobro, sigurno da nas čeka jedna vrlo zahtjevna utakmica, da moramo opravdati ulogu favorita. Dome pa mi pretni ljoj rënd, edhe gjenë me arsye tu pozitën e favoritit. Izuzetno motiviran domaćin. Jashtë zakonisht, dome pa mi këpërici i motivu. Imali smo i priliku gledati sa utakmicom u Finskoj, proti Finske. I na šipu, do me pon, ljojim Finland. Iako su se faktički sastali neposredno pred utakmicu. Nisam se čuo za... Iako su se sastali... Ele će jem takuar para ljojes. Funkcionirali su dobro kao momčat. Kan funkcionu si grup, si teme i miru. Koja je satkana od vrlo interesantnih kvalitetnih igrača, naročito igrača koji igraju prema napred. Cilje është e përpiluar për lojtarve shumë të mirë, se domos për lojtarve që luajnë për para. Tako da nas čeka zaista težak zadatak, ali ono što je rekao kapetan naše reprezentacije, naš cilj je jasan, to je odlazak na svjetsko prvenstvo u Rusiji. Da bi tamo došli, moramo skupljati bodove. Sutra je prva šansa, odnosno prilika. Napred një detyr shumë e rëndë që shijet, dhe si që tha kapiteni, dhe me thonë, duhet të mledhin pikë sa ma shumë, se janë, dhe me thonë, caku i tyre është kampionati botëror Rusi.